Banorët e lagjes Vlonjate Kushtrimi kanë ardhur në Kryeqytet përballë Parlamentit për të protestuar kundër shkatërimit të shtëpive të tyre. Banorët vijuan në kërkesën që të gjitha familjet të shpronësohen. Njëri ndër protestuesit kishte patur një kontakt me kryeministrin Edi Rama, i cili përmes një emaili drejtuar këtij të fundit sqaronte se të gjithë shtëpitë e legalizuara do të shpronësohen, ndërsa të tjerave do t'u ofrohej qira për 2 vite më pas në buxhetin e vitit 2017 do t'u jepej një shtëpi. I dashur kryeqnik, së pari më vjen shumë keq për ato protestat panevojshme dhe të kota, sepse jo vetëm si kryeministër, por dhe për më tepër si deputet i Vlorës, nuk do të lejoja kurrë që kush ka shtëpinë aty të dilte në rrugë pa u shpronësuar sipas ligjit. Kemi menduar edhe për një mbështetje financiare me qira në 2 viteve për banorët e ndërtimeve pa leje, sepse pavarësisht se i kanë ndërtuar në mënyrë të palishme buzë shtratit të rrugës dhe nuk kanë asnjë lloj dokumenti hipotekor, ne nuk mund t'i lëmë në qiell të hapur. Prandaj, miku im, mos u mbisni kohë me protesta e me vonesa të kota, sepse ne kemi nxjerr fondin për ndërtimin e pjesës së mbetur të Transballkanikës dhe s'do e lëmë Vlorën pa rrugë siç e lan 20 vjet. Normalisht javën e ardhshme duhet të fillojmë punën dhe unë ju falenderoj paraprakisht për kontributin tuaj qytetar me lirimin sa më shpejt të banesave që preken nga projekti i rrugës. Për qafime, Edi. Pranë protestuesve kanë ardhur një sër deputetësh. Shkëlqim Selami i LSI-s u tha Vlonjatëve që do të diskutojnë me kryeministrin personalisht mbi këtë çështje. Nga ana tjetër, sekretari i përgjithshëm i Selis Bluar Ben Ristani tha që opozita do të mbështesë kauzën e tyre. Për mbështetjen e demokratëve e keni, të socialistëve nuk e keni, do t'ju gënjejnë gjithë ditën. Do vinë t'ju prishin shtëpiat me buldozer. Më pas një përfaqësie, protestuesve kanë takuar ministren e zhvillimit urban Eglantina Gjermeni dhe kreun Aluizni Tartan Lame. Për problemin tonë që pjesa më e madhe janë në proces legalizimi, zonja ministri i shndroi vendimin të Këshillit të Ministrave. I shprehëm zonjë ministre që nuk jemi dakord në emër të banorëve. E vetmja gjë që na siguroi që nëse pranoni këtë marrëveshje, ju siguroi që buxheti 2016-2017 do trajtoni me përparësi. Nuk kemi garanci, të themi të drejtën. Në lagjen Kushtrimi në Vlorë do të kalojë rruga Transballkanike dhe pritet që të hënën i nuk të shkatërrojë shtëpitë.